Ministri për Komunitetet dhe Kthim në Qeverinë e Kosovës Nenad Rashić ka thënë se partia Lista Serbe që vepron politikisht në Kosovë nuk ka legitimitet demokratik. Ai ka thënë se kjo parti është organ që kontrollohet nga partia SNS e presidentit serb Aleksandar Vučić në Beograd. Sipas tij, Lista Serbe përdoret si mashë e Vučić për të kryer punët e vrazhda që s'mund i kryej vetë. Lista Serbe nuk ka autoritet. Organi që ka autoritet është një regjim autokrat që vjen nga Beogradi, apo më mirë thënë SNS apo partia e Vučićit e cila e ka krijuar këtë parti politike në Kosovë. I përdor ata si mash për të kryer disa punë të vrazhda të cilat mund t'i bëj vet, ka thënë Rashić në emisionin Majtas së Djathtas në të 7. Rashić ka thënë se pjesëtarët e listës serbe nuk janë të përzgjedhur të popullit serb në Kosovë për të emëruar nga Beogradi. Si një gjë e tillë ata njerëz nuk janë të përzgjedhur. Ata nuk janë të përzgjedhur të popullit për të emëruar nga Beogradi. Kur bëhen ministra, ata i përcaktojnë se filani do të bëhet ministri, tjetër deputete kështu me radhë ka thënë Matej Aji.